Kemi bashkë të transmetim të drejt për drejt, ndërruar shikues, si që u njoftova edhe pak më parë, jam në studio tani me deputetën e Partisë Demokratike, zonjën Jorida Tabaku, në hapësirën e të ftuarit të ditës. Zonja Tabaku, përshëndetje, mirëse erdhët. Faleminderit për ftesën, si da gjithmonë kënaqësi. Jemi në fund gushti, në fakt, por ka qenë një verë që nuk ka qenë pushim, ka patur mjaft zhvillime, ka qenë një skenë nxehtë, qoftë për politikën, qoftë për zhvillimet nga SPAK-u, kanë qenë në qendër të vëmendjes dy koncensione në fakt të denoncuara dhe të kritikuara edhe nga ana e opozitës. Si keni parë këto zhvillime? Si po ecet? Bashkë në këtë studio, në raste të ndryshme, kemi diskutuar pafund për çështjen e inceneratorëve, koncesioneve në përgjithësi, po edhe të sterilizimit, të cilët kanë qenë dy zhvillimet e gushtit. Unë kam përshëndetur punën e SPAK-ut në disa raste, që në momentin e parë kur ndodhi edhe sekuestrimi i inceneratorit të Tiranës, por njëkohësisht edhe në rastin e kontratës së sterilizimit, për mua kanë qenë dy zhvillime pozitive. A dua unë që SPAK-u të bëjë më shumë? A dua unë që të shkojë në nivele më të larta? Sepse për mua është e papranueshme dhe e pakonceptueshme që duke qenë se përgjegjësia jo vetëm ligjore, por dhe politike është e qartë, si në rastin e inceneratorëve, po ashtu edhe në rastin e sterilizimit, do kishte mundësi që të shkojë në nivele më të larta. Në rastin e sterilizimit, të paktën në nivel ministri, ndërkohë që në rastin e koncesionit të inceneratorit të Tiranës, hetimi është i paplot, sepse kemi të përfshirë të paktën dy ministra të tjerë dhe kryetarin e bashkisë zotin Erjon Veliaj. Po kjo nuk më as më komplekson, po as më kufizon që unë ta përshëndes SPAK-un, ta inkurajoj ato që të bëjmë më shumë, por ta përshëndes, sepse nuk besoj që kemi pasur verë kaq të nxehtë ndonjëherë me ministra, me ish zëvendës kryeministër, të cilët ndodhen në akuza konkrete për korrupsion, po edhe pa krenarinë ndjejmë për këdon Partinë Demokratike që ka punuar në vite dhe çështja e inceneratorit është denoncuar 7 vite më parë, po njëkohësisht dhe kjo e sterilizimit, që kanë punuar dhe kanë denoncuar këtë aferë, po edhe afera të tjera. Unë besoj që nuk flasim për dy gjëra të ndara dhe të izoluara, por flasim për një filozofi dhe për një mënyrë menaxhimi me koncesionet, të cilat janë korruptive, i kanë dalë për zot, por nga ana tjetër vazhdojnë edhe sot e kësaj dite, ndërkohë që flisnim sot në mëngjes, qeveria vazhdonte dhe i mbronte. Dhe kjo kalon përtej përgjegjësisë ligjore. Ktu bëhet fjalë edhe për një mbrojtje politike që ja dhanë inceneratorëve dhe në këtë rast po vazhdojnë dhe po japin edhe sterilizimit. Duke mbetur te kjo e fundit, e koncesioni sterilizimit ka patur deklaratat e tij kryeministri, përveç asaj që e quan gjithmonë një përgjegjësi personale për eksponent të caktuar, shprehet se po të kthehej pas përsëri, do të ribëhej, do ta ribënte këtë gjë, duke patur parasysh të mirat që ka sjell sipas tij koncesioni sterilizimit. Ju ç'koment keni për këtë? 100 herë pas ta të kthehesha, 100 herë do ta bëja të njëjtën shprehje përdori dhe në komisionin hetimor të inceneratorëve për inceneratorët. Dhe unë 100 herë pas të kthehesha, 100 herë do ta denoncoja. Sepse këtu bëhet fjalë për, siç e thash pak më përpara, për një filozofi dhe një metodë pune. Këtu bëhet fjalë për individ të cilët ishin pas një kapital, pas një aset, që erdhen me duar në xhepa, të cilët kishin lidhje me qeveritar, që kanë shkruar vetë kontratat, që janë faktuar që i kanë bërë vetë dokumentat e tenderit, që në mënyrë abuzive kanë ngritur një shtet të tërë në këmbë, dhe këtu nuk po e ndajan, po njësoj si sterilizimi, si inceneratorët, dhe që sot vazhdojnë dhe gryen buxhetin e shtetit. Koncesionet në shëndetësi, duke përfshirë dhe sterilizimin, kanë 30% të buxhetit të shëndetësisë. Dhe ti të heqësh me një të prerë copatës 30% të buxhetit të shëndetësisë, sigurisht që nuk është gjë e vogël. Dhe këtu duhet mbajtur dhe përgjegjësia ligjore, po njëkohësisht dhe përgjegjësia politike. Unë besoj që kemi bërë një të mirë të madhe publiku duke i denoncuar këto afera, po edhe duke kërkuar që përpara drejtësisë sot të jetë ministri edhe në rastin e sterilizimit. Është gjë tjetër pasaj që në situatën që ndodhemi nuk po arrim dot që ti materializojmë dhe të marrim maksimumin nga këto betejë që Partia Demokratike ka bërë në vite. Megjithatë, duke mbetur tek denoncimet, kujtoje kemi diskutuar disa herë bashkë në fakt në studio pranim tuaj atëherë në incinerator, ka qenë janari 2022, apo jo, pa nisur ende këto marrja e dëshmive apo jo dhe ja tek mbrim tek sekuestrimi inceneratorit të Tiranës. Ju çfarë prisni më tej? Nisita unë atë ditë që kam qenë inceneratorin e Tiranës në mëngjes, kam qenë mbas dite këtu, ndoshta në studion tjetër për intervistë me ty dhe kemi diskutuar gjëra gjatë se çfarë gjetëm atje. Në shkuam dhe gjetëm atje një proces i cili nuk kryhej, gjetëm investime që nuk ishin realizuar, incenerimi nuk ndodhej, gjetëm një kontratë korruptive dhe gjetëm punonjës, të cilët gjysma e tyre sot janë ose në kërkim ose në arrest, të cilët
sot ndodhen përpara drejtësisë. Për mua sekuestrimi i trajnerit të Tiranës është një nga goditjet më të forta që ka bërë SPAK-u. Bash njëkohësisht edhe me urdhër arrestin për ish zëvendës kryeministin Arben Ametaj. Dhe sot të shikosh ato akuza që në vite i kemi bërë të faktuara, të materializohen, unë besoj që për njerëzit në Partinë Demokratike që i kanë qëndruar fort kësaj dhe të siguroj që kanë punuar një grup shumë i madh njerëzish, disa prej nesh i vendosën fytyrën publike, po një grup i madh njerëzish kanë punuar, besoj që ka qenë një arritje e madhe. Kanë shkuar të paktën 20 cidinës, pak mbas komisionit hetimor, 12 kallëzime, qindra orë dëshmitarësh dhe përpara se SPAK-u të ndërmerrte veprimet e fundit, ka marrë dhe të gjitha proces verbalet e dëshmive të zbardhura në komunikim me parlamentin, të cilat janë përdorur edhe ndosjen hetimore. Kështu që unë besoj që ka qenë një punë e mirë parlamentare, po edhe denoncuese e Partisë Demokratike. Mbetemi pak këtu. Ju e përshëndetët dhe thatë edhe forcën dhe pjesën e saj që ka opozita Partia Demokratike në të gjithën këtë. Ju prisni hapat më tejshëm nga opozita? Unë shpresoj shumë që së pari të vazhdoj SPAK-u me hetimet. Kemi akoma persona të tjerë të cilët duhet të jenë të thriten për dëshmi.